Projekt ligji qeverisë për antishpifjen nuk ka ardhur si një kërkesë e Bashkimit Europian, pasi sipas deputetëve të mazhorancës në Komisionin e Integrimit, modeli kroat nuk ka si synim të përafrohet me ligjislacionin e Unionit, por të rregullojë funksionimin e medias online. Për socialistët, ky është vetëm një hap i parë pasi në vitin 2020 do të rishikohet sërish. 2021, 2022, ky komision duhet të trajtojë pikërisht të gjithë ligjet, të cilët prekin komunikimet elektronike me qëllim për afrimin e plot me kodin europian të komunikimit elektronike. Por sa kohë që këto dy projekt ligje nuk kanë qëllim këtë parafrim. Kundër projekt ligjit të mbrojtur nga ana e mazhorancës kanë dalë gazetarët dhe akademikët, të cilët shprehen se kjo nisëm i shërben vetëm Edi Ramës. Nuk është përveç se një krim ose bashkëpunim në krim në ezaurimin e lirisë së medieve. Nuk e di kush e ka bërë, por ai që ka bërë të ketë turp sepse është një injorant total në fushën e medieve. Republika e Prishtinës së Shqipërisë po shndërrohet në sultanatin e Arnautistanit, një ligj i cili tenton në emër të abuzimit ndaj fjalës ta vras fjalën. Nëse fjala vritet, pastaj nuk ka më asnjë nevojë për amendim. Por debati në Komisionin e Medias ka degraduar në fyrje personale mes pedagogëve dhe deputetëve anëtar. Zoti Marku vazhdoni. Po deshë një çop, po deshë tikun. S'ka më fare. Zoti Marku vazhdoni. Sigurisht edhe sikur janë fukton, ju flisni boni më vetëm me flasë. Sigur je tap më kur e them. I ke syt. O i vlan fal, po pse nuk nxehesh kur sillet të keq edhe kryeministri jot në zonë? Zoti Marku, të lutem. Zoti Marku, vazhdoni. Sillesh kur ne nxehemi për gjë. Pavarësisht kundërshtive dhe kritikave nga ana OSBE-s, Bashkimit Europian, gazetarëve dhe akademikëve, mazhoranca është e bindur për ta çuar në seancën e 19 dhjetorit, të fundit për këtë legjislacion.